Kemi dyshime për kryerje marrëdhënies brenda familjes, një element tjetër, jo shumë i tolerueshëm kulturën tonë, po jo dhe normal për familjen shqiptare, kemi problemin ekonomik, një dimension tjetër i cili na çon në kriza apo në evente të cilat duan trajtuar, absolutisht pastaj për diskutuar moralitetin apo diskutimet që ne gjithsesi bëjmë. Edhe pse gishtin ja kishte vendosur dhe ja kishte drejtuar dy grave të tjera, jo familjare. Familjare, sepse kjo vjen edhe për shkak tolerancës që ne kemi për alizimin e tradhtisë. Me aq sa mund ta analizojmë në statun e saj. Ai nuk ishte shqetësuar për sa i përket tradhtisë së bashkëshortit, më shumë se sa ishte i shqetësuar individeve, vajzave, grave me cilat bashkëshorti tradhtonte elementi i parë dhe elementi i dytë, parave ose kostos që kishte kushtuar kjo tradhti. Është qartë. Kështu që kjo ndoshta për të kuptuar ose për të justifikuar pak tolerancën për sa i përket. Ndërsa sa më shumë bivendose problematika që ne të kemi tek secili nga ne. Sa më shumë elemente dhe problematika të patrajtuara dhe të pazgjidhura, të mbartura për të trajtuar në një moment të dytë, si kundër ishte për shembull tentativa për të vrasje herën e parë, e cila nuk u trajtua dhe kaloi pastaj në mbivendosje probleme. Kështu që ndërsa kjo është pyetje e madhe edhe për atë që tha dhe ikli pak më përpara, një njeri që ka gjithë të shqetësime, gjithë të brenga, që ka tentuar dhe një herë për para, si nuk u ndimua, dikush nuk e kuptoj çfarë po ndodhte. Luciana Hulej, gazetare në Shqipëri Live, ka realizuar një intervist me Leonardin, vllajin e të ndjerdhës Fatbardha Pali. Ai rrëfen se gjithë ngjarjen e ka marrë vesh nga Facebooku dhe se nuk ishte në djeni të problemeve. E ndjekim bashkë. Një status në Facebook ishte veprimi i fundit i Bardha Palit, 47 vjeçares që zgjolli të jepte fund jetës në mënyrë tragjike. Në status, ajo listonte të gjitha arsyet, fajtorët, por dha manetet për birin dhe familjarët. Ne kemi ardhur sot në fshatin e lindjes, për të folur me të vllajn dhe pjesën tjetër të familjes, të cilët do na tregojnë pak më shumë mbi këtë ngjarje të rëndë. Zoti Leonard, faleminderit që e pranove që ta japësh këtë intervistë për neve. Dhe pikë së pari, ngushëllime për humbjen tuaj. Një ngjarje vërtet e rëndë. Shumë faleminderit për juve. Si e morët vesh lajmin që motra juaj ka ndruar jetë në mënyrë kaq tragjike? Ne kemi marrë vesh vetëm në anë Facebookut. Nuk na njoftoi as bashkëshorti, asnjë. Çfarë kishte shkruar motra juaj tek statusi që ka publikuar në Facebookun e saj? Tek statusi kishte shkruar që mos e bëf pikën e harit Kadripali edhe i shoqi se ma lanë shumë një jetim. Kush është Kadripali? I jati i Lirpalit. Kishte shkruar të gjitha vështirësitë që kishte kaluar me Ilirin, debatet e të gjitha. Por nuk u shfaq me ne motra që të na thoshte si vëllezër ose si motra, nuk u shfaq fare. Kur keni komunikuar për herë të fundit me të? Para 10 ditësh. Si ishte biseda? Çfarë biseduat? Si nga hera, shumë mirë. Si jeni, si ke kalamaj, si e kam babin? Vetëm këto. Si nga hera. Mm-hmm. Për të shoqin në përgjak, kështu jo. Fare. Çfarë marrëdhënie kishte ajo me Ilirin, paktën në sy tuaj? Si ishte shfaqur? Neve na thoshte vetëm mirë. E pyeshim ne si është, a punon. Mhm. Mirë, thosht, është më punë, shpi. Kanë patur ndo një herë probleme me njëri tjetërin? Zdimja. Nuk dimja fare. Pasi pat statusin, tendua ta kontaktonit? Po, nuk në është përgjigjur, as i Liri, as i atë i Lirit, as një. I keni telefonuar të gjithë? Po, nuk jam përgjigjur. Edhe i vllai i Lirit nuk u përgjigj. Më mori edhe nipin në telefon, pa më ka marrë mbasi doli nga policia në darket. Se e merja në telefon, ishtë dilte e shoqja. Kërkuar të flisja me nipin, thoshte është në polici nuk ka ardhur akoma. Ka marrë pastaj në orë 10 darkës në telefon. Çfarë tha nipi? Më ka thënë kështu, mamin ala. Po si ishte puna, e gjetë më të varë. Po qa patit nuk pati as debate me babin, asin gjë. Edhe pyu ta Gjullin, Gjullje e quajnë. Si mund vetë varët e jo, si mund vetë vritet? Pa patur një debat me babin, me juve. Djali kishte në hatën, do një debat me sprinderve, ishte në tjerë një situatë së tyre?
Po, edhe më thaj që i kam pasur debate. Kishin 2 muaj Bardha me Ilirin që nuk rrinin bashkë në shtëpi. Iliri rrinte me Qiran vete, Bardha me Xhulën vete. Cili ishte konflikti që ata dy kishin me njëri tjetrin? Kishin grinje për punë edhe për punë xhelozie me sa pashon në Facebook. Mhm. Që kishte shkruar Bardha për punë xhelozie. Bardha akuzonte bashkëshortin për tradhti apo jo? Po. Dishën në statusin e saj ka përmendur edhe dy persona të tjerë. Çfarë lidhje familjare kishte Endiera edhe familja e bashkëshortit të saj me këto vajza? Shikoj tani kjo. Iliri njërin e kishte nusën e vllajt, njërin e kishte nusën e kushërit, po. Edhe Iliri. Edhe tani unë nuk di ja se si e kam patur ata, se nga ka ardhur ky konflikt. A shkonte Iliri me dërmend me ata? A se si ka qenë, po unë nuk di ja. Po Bardha ka lënë këtë amanet në Facebook, që Iliri Pali nuk do ta pranoni në shtëpit në Durrës. Kunatat që ka përmendur në statusin e saj, i ka patur, kanë jetuar afër saj, dhe më thënë, ku kanë jetuar? Në të njëtën zonë atje në Greqi? Në të njëtën zonë, po, me një qytet. Me një qytet. Po nuk e di për që arsyesh është bërë kjo debat me Ilirin. Vetëm këta nuk di. Nuk di si që prejem. Që i kanë gjerë dy kunatat në telefon. Duke njohër motërën tuaj, e besoni historinë, variantin e saj, historinë e saj? Motër si e besoj. A ka patur probleme psikologjike motra juaj e shkuruar ndo njëherë? Psikologjike nuk ka patur asë njëherë. Ka lënë amanetin djalit, që mas vdekës time, mas e letë futin nuse tjetër në shtëpi, Ilir Pali, e kja amanet nga unë në birë. Edhe kështë e shkrujtur Gjoj, se Gjoj që unë nipin e motrës. Kam futur 500 euro në gjep gjupit. Sa vjeç e ka nipin? 2 vjeç. Edhe kështë shkrujtur që shkrujt e mari. Se Ilir i kështë e tërhekur lek nga banga para 2 javësh, para se të bënde vrasin. I kështë e marë për atë, se i patën të 2000 banga. Që atje, ku ka tërheka i lekët, që në atë moment ka njësër konflikti më i madhë. Keni arritur të komunikoni me bashkëshortin e motrës, me familjarët e ti? I kam kërkuar për të folë, edhe sot i kërkova, nuk me mora asë një telefon. Kjo është, si ta themë, kjo është njërës pa besë dalin. Se nuk është për shembull një pulë që e more edhe e vrave. Për e thonë njëri, është jetë.